Kush është? Andrea! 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 Hajde! Ekeri! A, Bushi! Bushi, Andrea! Bushi, mor! Ambush! Mo! Hajde! No! E ka dëgjuar ordineri. E, jemi me ti lyf. O, lyf! A, ba, ba, ba. E solle, a? Po, po i kom dy. Këtyre pa me të unë. Ashtu do në? Ashtu do Jo, është në Mallakastër, e ke pa. E vogël, e ka pa, këtyre pa me. A, Bushi! Po. A, Bushi, tha se më kisha harruar legen. Ej, E! Jo! No! A do bosh, do bosh e mje dea? E, A do bosh e mje? Që thonë, ten orat, Bushi, të si krye ferme, dua veshje të reja. Edhe një veshje për Esterin. a, tashi mos... Edhe ka këtu kam qenë dy ditë para, para se të hyja në fermë. Shi sa i shëndosh ti, E, moj. e, ua! Kam qenë 95 kile këtu. Bravo! A, lyf, a, lyf. No, no. O, zoti A, ma. lyf, a, lyf. O, Bushi, faleminderit, zemra. Bravo, bravo. Do t'je kap kamera. E Bushi e ke në dorë sigur, O, Bushi, shumë E ke faleminderit. dorë sigur. A shef, more, se të ka dëgjuar dje se... Më ka dëgjuar se kam pas. Jo, po thash që pse s'më... Si ka mundësi? Qa po ndodh? Thash qa po ndodh. O, zemra ime. I ka fshinja në vete. Faleminderit, Bu- Burazer, shumë faleminderit. Se ka emrin ti, o, Andrea? Bushi. Bush. Bushi. Ai e ka në emër tjetër, po Bushi e njohin. Po, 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 Shqipëri. po. A shef, more. Ja, tonën e kanë si. Si, Ime? si. Po. Aja. O Bushi, përshëndes vlla, shumë Ka faleminderit. problem. Kisha menduar dhe kam qenë shumë stres në të drejtën se thash çaka çaka po vaki e plako. Ja, është fakt. Se nuk më ke çuar shenjat prandaj. Faleminderit, o. Bravo! Shumë faleminderit. Ja, si i këtrun aty në. Ha? I truni. Ja, Bushi. Ne na grupi palimi, mo, ne o palojmë. E kam, e kam shumë xhan për zotin. Andrea, na thuj kur të fillojmë atë provat. Ha? Na thuj kur i kena provat. E provat ja se. Ha? Tash do i këta pisë, po më pliste. Ha, legeni, le. Sille, sille këtu. Lyf. O, lyf! O, lyf. A, lyf, i lyf. O, plako na herë nuk e kemi shfaqur atë 100% që një jashtë. Po besom që është tjetër gjë këtu brenda. Nuk të lënë njerëzit negativ ta shfaqesh atë humorin, pozitivitetin, batutën, gallatën. S'të japin energji, prandaj ne na të pi Golden Eagle. Po, Prandaj pim Golden Eagle. sa bukur. Qa foto pas ka zgjedhë herë, a? Ah, nice. Kemi qenë dy ditë para, dy tre ditë para se të hyja këtu për zotin. Po ti sa i shëndosh. Kam qenë, po, Hajde, hajde. Buk s'ka. lartë më lartë, se ashtu e meriton dhe ai. E disa njeri i mirë është, shumë njeri i mirë për atë zot. Luma jok që ta ketë rrask atë lloj çuni për familjen e për gjitha, ajo është shumë, shumë. Është i qefit i jetës, natës, ditës, drekës, po që... Unë njohët një Andrea? shoqe kështu e një. Ah. Ku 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 njefti? Unë, ky ka bërë shkollën në fshat tim në fermë të Çlirimit, e shkolla ime atje, shkolla e mesme, bujqësore Moshator. profesionale. Mbak, është pak më i vogël se unë. Edhe e ke parasysh vinin, se vinin në rreth, në larg, për shembull, në Po. fshatra, në kështu. Edhe vinin rrinin kovikt aty, disa e bënin në vajtje ardhe, po kam pasur gjithmonë atë parimin që të huajt kur vinin aty, se ne të vendit aty ti mbanim afër, e kupton. Edhe pavarësisht ky ka qenë një çaknors, nuk s'ka pasur nevojë fare, po prapë se prapë që atje jam njohur me të. Edhe mbasi mbaroi shkollën e mesme, e, ka punuar punë ndryshme, kështu kamariere, çdo lloj pune që i dilte. Pastaj filloi me punën e biznesit të tij që ka sot, e, me ora me gjëra me të tash. Ha, ha, imagjino shpërndante porosit e e Sa të bukur klientëve. e ka këto. Ha, ha, e, shpër, shpërndante porosit e klientëve, shpërndante me, me biçikletën për Tiranë. Vetëm si e si që nguli këmbë që donte test e para valla. Po. Sot e ke me dyqane, me shtëpia, me makina, me tëra. Është. Se s'hoqi dorë kurrë nga nga po. objektivi vet, nga ëndrra, nga qëllimi vet. Bravo. Edhe është kështu është shumë e njoh, e njoh biles madje madje kur neve kur u ndam në shkolla e mesme, kur u nda ai se unë kisha mbaruar kur erdhi ai, po isha aty punoja kamarier në një vend, plus mora një lokal me qera aty, kështu që bëja panine gjëra. Edhe kur shpër, kur shpërndam, gjithsecili në punë vet, nja 7 vjet, 8 vjet pa komunikuar fare. Fare, fare, po fare. E del ky në një emision, aty ku ka qenë Almi. Po. Po. Me, me një histori kështu, okej, hyri për qëllim tjetër, pak rëndësi ka, mos t'i japim rëndësi asaj se e di vetë ai, edhe e shoh unë këtë, e më shkruan një mikja ime, Ermelinda, Vrenozi, e përshëndes shumë Ermelindën, edhe që e njihnim këtë, sepse bija e kësaj me këtë ishin klasë, shok klase, shok shoqe klase kështu. E më thotë, ore lyf, tha, se lyf ashtu, këta kështu. Lyf thrasin, po, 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 Lyf qorrë bibës. Ore lyf, tha, po, e di ti kush është ky, tha? Bushi, thash, bushi. Mos me bushi, thash, po, se ky, kur ishte në shkollë, ky gjatë është, e kupton, po ishte i dobt, i dobt, i dobt, i dobt, i dobt, fare. Krusu kështu ja. I dobt. Thash, qo më ka Ndërkohë mami po thoshte, ore se ku e kam parë këtë djalin, më tha. Se ku e kam parë. Se kush Bona, vinin eh, çunat bona aty, mami mbështesi, ishte bona. me mua në punë te lokali. Su e ka, se ku e kam parë, tha. Se E. ti thash, më shkruan Linda. Ja dhari? Ë? Ja dhari. Ë. Ade. Po si? E po, zarfin. Hmm. Po, çdo gjë në rregull, tha. Iku zarfi, do vim ato ushqimet. E ra dakord aty, ai pau. Po më në rregull ishte. Vetëm E, pjesa e kur tha që do vegetës. vinë, o, Andre? Sot në tash, Jo, sot e di. Unë thash, mos më nashim fushën këtë radhë, Që më nashim dini kur do vinë cigaret e kam Do i blejnë, Ester? Iku ajo. Ah, okej. Jo më furça 3500 lekë është. Tjetër. Ta bëj baza është 10000. Furça? Furça e Ne blejmë vetëm tapetit? te Al Market, Ferma VIP 2, blem vetëm në Al Market. Bli edhe ti. Bli edhe ti. Edhe më thot mua kjo kështu kështu muhabeti. Po, se di. Më thot kështu kështu muhabeti, thashë, kur bie unë marr Arjan Konomi në telefon. E i tham unë, ore i thash unë, Po se ka që emrin kështu kështu, e kështu i tha, po emrin pasaportë e ka kështu kështu, tha. Bushi i thrasi, tha, po emrin e ka ndryshe pasaportë. Eu, thash. Po ata e njohën, ore i thuaj, Endri thuaj, i fermës. Andrea. Ore, unë Andrea, dhe ai më kish fare se ndryshuar, Allah, ne kemi qenë dhëm prish. Ne kemi qenë dhëm prishur këtu, ja dhëm kalbur, e kupton, ku di? Ke keq mikrofonin duhet. Kam keq. Kujdes. Jo, E di, e di, kujdes. e di, ke drejt. Edhe kur i them, ore, thuaj ti, i them këtij filanit, i thuaj ati miku tim që kështu kështu muhabeti, them. E, mi, ua, e njoh, tha, ai, A pastaj shkojmë u e bëjmë kujtua. hije prova me atë. Që aty si mi ndarë me A, kanë 4 fillu? vjet, 5 vjet. Po, hajde shkojmë. Gati. Hajde aty. valla. Po i Ejran! Do se për 10 minuta Ejran, do bëjmë prova? Do bëjmë punë tonë. Ha. No. Në këtu ka qikjo. E ke poshtë, poshtë rrobave të mia. Ha. Ha, po. E bërë se s'po ndaj. Pa bon zemrën zemrën E kur të shoh Buzëqeshin dënde Rolet që ti kemi pas, Po i tulemi gjithë. Po Ylli, do merresh pak me kullimin e qumshit e blimin? po tash jem të bo provat. Pastaj, pastaj. Po, Jo tash, po. jo, tash normale kemi. Po, unë e kryj më sanin. Edhe ta zëm kos. Unë e Se bëj. Kos. Do të gjapi? S'ke, ndoshta se ke parë? Që është bosh? Kanë. Që është bosh? Pe pimër jam. Ah, okay, në rregull. Kisha sjellë me Big Mom. Çik, a po ça ishte ai muhabeti i Vaskës atje, ja baba zot, ja baba zot, mu shkre, mu shkrehen kockat. Unë s'kam s'di unë të këndoj, unë vetëm e, Kena kot kena dëgjoj me kam bo më prova çon. në rolet që na i ke caktua.